Gjermani sekuestrohet drogë me vlerë 1 miliard euro. Autoritetet kanë sekuestruar 4.5 ton kokain nga Uruguay me vlerë 1 miliard euro në qytetin e Hamburgut. Si pas tyre, ka pasur dyshime për kontejner transporti 2 javë më parë që vinte nga kryeqyteti uruguayan Montevideo i vendosur në Antwerp të Belgjikës. Në portin më të madh të Gjermanisë, droga u gjetë ndarë në 221 çanta të zeza sportive. Ky është rasti më i madh i konfiskimit të kokainës në shtetin Gjermanë.